A nëse mendon që ki rahatllëk në këtë botë, je tu e mashtru vetveten. Mos mendoni që ka rahatllëk në këtë dunja. Sado që mendon ta bëj qëtë pasha Zotin, taman kur ta bën qato ka me dalë telashe tjetër. Veç ta rahatoj edhe qato, jo. I vetmi moment kur Zoti Xhelleshanuhu ka përmend ngrohni shpejt, jepni shpejt. Bëni axhele. Mule, mule. Ka thonë te ibadetet. Mulne, mos i leni zhag. Mos pritni. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ngani ka falja e Zotit, ka të mirat e Zotit. Ka xheneti që është më i madh se dunjaja, qiej edhe tokë. Po ashtu ka thonë Zoti në Kur'an fastabiqul khairat, shtynu në punë të mira. Nuk ka thonë shtynu në në ndërtime, nuk ka thonë shtynu në makina, nuk ka thonë shtynu në bukuri, Nuk ka thonë e ka blej filan rrobën ta blej unë ma të mirë, nuk ka thonë. E vetmja gjë që e ka leju mu shty njëri me tjetrin ka thonë është veprat e mira.